Nderuar qytetar, për tre vite arsimi u bë si tryeza çakenjve, ku Edi Rama ndan copa me alatët e tij në një luftë që ka për synim të kap sa më shumë vende pune dhe nuk ka as pak parasysh pikërisht mosimdhënien. Edi Ramën e ka dhënë amnezia dhe nuk e përmend, por ama shqiptarët e dinë se simboli i Rilindas për arsimin është Luiza, që nuk kërkonte vetëm mijëra euro për një vend pune, por dhe trafikonte mësuese për dëshirat e shefave në Tiranë. Edhe sot, më shumë se gjysma maturantëve, me rezultatet mira dhe shumë të mira, janë rrugëve, sepse Edi Rama ndryshoi rregullat, pasi ata kishin studiuar dhe derdhur mund për tre vite me radhë. Por në këto tre vite nuk pati asnjë rritje page për arsimtarët, cilët u kërcënuan me vendin e punës për dhënë votën për Edi Ramën,